Hello, me mua dhe Klejsi. Do bëjmë atë lojën që unë mbyll sytë dhe Klejsi zgjedh një nga këto që gjoja është e helmuar. Dhe pastaj Klejsi mbyll sytë dhe unë zgjedh atë që është e helmuar. Edhe ndërkohë do ham një nga një deri kush të digjet, ë? Po. Okej. Unë emrin e lojës nuk e di, as Klejsi nuk e mban mend, po gjithsesi, kam përshtypjen do ta keni parë edhe të tjerët. Tash që mos zgjatemi. Ti mbyllun sytë e para të zgjidhe ti? Okej. Këtë. Okej. Tregoje mirë te kamera të pozicionin e asaj. Këtë. Okej. Mbarove? Po. Okej, mbyllë ti sytë. E zgjodha dhe unë. Okej. Hajde. Kujdes. Okej. Se. Okej. Se. Sejfi. Se. Je okej. Safe. Po mos i ha gjitha për herë, se e ke mush gojën plot, mbaj në dorë. Safe. Ah, dogje! Si që pat, u dogj Klejsi, pa hile. Unë nuk e di pse sa herë loz me kalamaj fitoj gjithmonë edhe nuk bëj pikën e përpjekjes për të fitu. Edhe pse du t'i lej të fitoj, prap përfundoj të fitu. Ndërsa kur loz me të rritur, gjithmonë humbas. Gjithmonë humbas kur loz me të rritur e nuk e di pse, edhe pse jap maksimumin, prap humbas. Anyway, shihemi në video Period. të.